rolin e shtetit ligjor në kapitull 24 thekson se mbeten shqetësim tentativat për ndërhyrje dhe presion mbi sistemin gjyqësor nga zyrtar publik apo politikanët. Çështja që duat ngre në këtë drejtim është edhe paradoksi i hartimit të një pseudo-strategjie nga ato 10 dokumenta burokratike që dini vetëm ju t'i hartoni për të lëvruar vetëm fonde të mbledhura nga taksat dhe shtrejtimi i tarifave të jetës së shqiptarëve. Në vazhdim të kësaj, strategjia kundër korrupsionit 2024-2030, që kushton rreth 12 milion euro, jo më kotë është cilësuar nga disa media si një absurd i kryeministrit i qeverisë për të luftuar korrupsionin e ngritur nga vetë ju. Në një kohë kur Shqipëria kryeson në çdo indeks korrupsionin në përbot, qeveria ngre një tjetër instrument për korruptim të ri kjo. Pyetja, na sqaroni fazat dhe rezultatet konkrete që pritni të përfitoni nga implementimi i kësaj strategjie, që kushton 12 milion euro. E ndarë si pas zërave, strategjia kushton. Parandalimi korrupsionit rreth 910 milion lek. Qëllimi dytë, ndëshkimi korrupsionit rreth 282 milion lek. Ndërgjegjësimi dhe edukimi kundër korrupsionit ka një vlerë rreth 42 milion lek. Si do harxhohen këto para? Jam i bindur se strategji më korruptive, se kjo nuk mund sajohet pas asajt propagandës të inseratorëve dhe PPP-ve në shëndetësi. Këto komente dhe pyetjet ndoshta janë retorike si shtat drejtuesja seancës në fillim, por unë përsëri do të doja përgjigjet tuaja, se në fakt unë e di përgjigjen që ju do jepni, po duhet t'i ballafaqojmë ato çfarë ne themi me qytetarët që na dëgjojnë dhe na ndjekin. Më thoni e nderuar zonjë, cili do të jetë roli dhe raporti që do të ngreni ju me Komisionin e Posaçëm Parlamentar për Mirëqeverisjen, Sundimin e Ligjit dhe Antikorrupsionin? Çfarë prisni të prodhoi ky komision për imazhin dhe kredon publike të administratës? Se është ngritur një komision për antikorrupsionin që do të ketë lidhje dhe me administratën. Pyetja tjetër, lidhur me figurat e punojësve të administratës. Sa prej tyre janë në hetim nga strukturat e drejtësisë dhe sa janë të dënuar që punojnë pranë shërbimeve publike? Si ka funksionuar dhe ka qenë dhe sa ka qenë produktiv i famshëm fenomen i sinjalizuesve, atyre bilbilfryrësve, pra denoncuesve të brendshëm të korrupsionit në radhët brenda administratës? Dhe pyetja tjetër, a mund na jepi një informacion për punësimet e reja? Dihet tashmë prej vitesh që administrata çdo vit fryhet me qindra punonjës për shkak të punësimit të militantëve dhe të patronazhistëve tuaj. Së fundmi, kryeministri ka deklaruar hapjen e aplikimeve brenda datës 15 gusht. Për mbi 1200 pozicione të reja praktike pune në administratën publike për të gjithë të rritë e moshës nga 21 deri 26 vjeç. A mund na jepni një informacion për këto punësime, si do të funksionojnë, mbi çfarë kritere do të punësohen këta të rinj? Ju faleminderit. To ishin pyetjet. Faleminderit zonja ministra. Mund të jepni përgjigje? Faleminderit zoti Baçi për pyetjet. Sikurse ju referuat ekspertizës ndërkombëtare, në pyetjen tuaj të parë dëshiroj gjithashtu të referohem me ekspertizën ndërkombëtare dhe vlerësimit në lidhje me avancimin e të gjitha standardeve në reformën e administratës publike. Vlerësimi më prestigjioz në këtë fushë është vlerësimi Sigmës, i cili është bërë për 2021 në Shqipëri për herë të fundit, ku thuhet shprehmisht që në fushën e shërbimit publik dhe menaxhimit të mbrojtjes njerëzore, Shqipëria është performuesi më i mirë rajonal, duke shënuar pikët më të larta në rajonin e Ballkanit Perëndimor me një tregues total vlerësimi 3.6 pikë nga 5 në total. Po njësoj dhe në raportin e shërtimit analitik legislacionit për grup kapitullin e parë në korrik të vitit 2023, Komisioni Evropian ka thënë shprehmisht që fushbreprimi i shërbimit civil në Republikën e Shqipërisë është gjithëpërfshirës
dhe i mirë përcaktuar nga kuadri ligjor, digitalizimi i menaxhimit burimeve njerëzore dhe gjithsesi në përputhje me standardet e BE-s është i vërtetuar dhe përpjeket për të forcuar atraktivitetin e administratës, duke përfshirë këtu rritjen e vazhdueshme të pagave pavarësisht vështirësive ekonomike, ka rezultuar në një vlerësim pozitiv nga nënpunësi civil dhe një numër të lartë aplikantësh në procedurat e rekrutimit. Gjithashtu, PostSigma referohet faktit që sot përmirësimet kryesore në drejtim të menaxhimit të shërbimit civil dhe të gjithë administratës publike janë veçanërisht në drejtim të disponueshmërisë së përdorimit të dhënave në shërbimin civil, ekzistencës së një organi qendror dhe të aftë koordinues, sikurse është Departamenti i Administratës Publike, dhe natyrisht zbatimin në praktik i procedurave të rekrutimit për shërbimin civil. Gjithashtu, shprehimisht, dua të citoj fjalë nga raporti ku thuhet se sistemi i shërbimit civil po tregon pjekuri të fortë, stabilitet dhe elasticitet. Duke konsideruar ligjin për shërbimin civil i cili daton në 2013-ën, dëshiroj të rikujtoj që nga 2013-a ky ligj nuk i është nënshtruar asnjë lloj ndryshimi ligjor, pikërisht me duke pasur parasysh faktin që shërbimi civil është dashur një farkohë të stabilizohet dhe besoj që ne kemi arritur tashmë këtë fazë stabilizimi për të garantuar një shërbim civil i cili është jo vetëm meritokratik, por mbi gjitha bazohet në standardet mirëfillte e integritetit. Natyrisht që ne nuk kemi arrogancën të themi që të gjitha sfidat i kemi adresuar, kemi ende sfida përpara për të përballur dhe sikurse e përmenda në fjalën time në udhëfyesin për reformën e administratës publike. Janë përcaktuar shprehimisht me afate të përcaktuara dhe të fazuara të gjitha nismat që do të marrë jo vetëm qeveria shqiptare, por të gjitha institucionet e tjera zbatuese në kuadrin e reformës së administratës publike për të adresuar një sër sfidash, duke filluar që nga sfidat që kanë të bëjnë me menaxhimin e shërbimit civil, sfidat që kanë të bëjnë me mirëqeverisjen, veçanërisht në drejtim të përmirësimit dhe përforcimit të menaxhimit politikave, por dhe në drejtim të mirëmenaxhimit financiar. Dhe përfitoj nga rasti këtu, në lidhje me pyetjen që ju bëhet për sa i përket strategjisë së antikorrupsionit, duke qenë se është një nga instrumentat kryesor në drejtim të avancimit jo vetëm të agjendës së antikorrupsion, por dhe të agjendës së mirëqeverisjes. Ju referoni strategjisë antikorrupsion si një iniciativë paradoksale, nuk ka asgjë paradoksale në hartimin e një dokumenti strategjik, zoti Baçi. Në fakt është e domosdoshme që çdo vend të ketë një dokument programatik të përcaktuar dhe të fazuar mbi mënyrën se si do të avancojë luftën kundër korrupsionit. Shqipëria ka pasur një strategji antikorrupsion për periudhën 2015-2023. Strategjia skadoi vjet, do të thotë që ne ndodhemi përpara nevojës dhe domosdoshmërisë që të hartojmë një strategji të re në luftën kundër korrupsionit, një strategji e cila i përgjigjet të gjitha sfidave të kohës dhe dimensioneve gjithnjë e më evolutive të korrupsionit. Në këtë kuadër do doja të përmend shumë shkurtimisht se çfarë synon të adresojë strategjia e re. Pikërisht duke pasur parasysh që strategjia është një nismë e qeverisë shqiptare, por është një iniciativë e cila është e bashkërënduar me të gjitha institucionet e tjera bashkëpërgjigjëse në luftën kundër korrupsionit. Përfshirë këtu dhe institucionet pavarura të cilat janë përgjegjëse në fushën e parandalimit të korrupsionit, sikurse është ILDKPK-ja, për çështje që kanë të bëjnë për konfliktin e interesit, sinjalizimin, kontrollin e deklarimit të pasurive, komisioneri për drejtën e informimit, për çështje që kanë të bëjnë me transparencën, kontrollin e lartë i shtetit, auditet e brendshme kështu me radh, sikurse është pjesë integrale e kësaj strategjisë, dhe forcimi i kapaciteteve të institucioneve lizbatuese në luftën kundër korrupsionit, përfshirë këtu dhe prokurorisë posaçme dhe byrosë kombëtare të hetimit. Ky është një dokument programatik i cili ka në thelb një fokus të ri në luftën kundër korrupsionit, qasjen sektorale. Ky dokument bazohet fort mbi bindjen që tashmë Shqipëria do duhet të evoluojë mbi bazën e analizave të qarta dhe të adresimit të riskut në fushën e pronave, në fushën e tatimeve, në fushën e doganave, të prokurimeve publike dhe kontratave publike, sikurse në sektorin arsimor dhe atë shëndetësor. Gjithashtu, kjo strategji përcakton me afate kohe të adresojë gjithashtu dhe lëngjimin e legislacionit shqiptar me atë europian në disa fusha. Përfshirë këtu legislacionin për konfliktin e interesit,
licitacionin për sinjalizimin dhe mbrojtjen e sinjalizuesve për ta sjellë atë në linjë me të gjithë zhvillimet në licitacionin europian deri në vitet e fundit, sikurse parashikohet për herë të parë hartimi i një ligji për lobimin në Shqipëri, i cili do të realizohet brenda vitit 2027. Gjithashtu, synohet përmes kësaj strategjie të shtrihet në mënyrë kapilare zbatimi i saj dhe në institucionet e veçërisë vendore, duke pasur parasysh që strategjia 2015-2023 ka pasur në fokus në fakt vetëm institucionet e veçëndrorë. Sikurse ju e përmendët, një pjesë e mirë e shërbimeve në fakt ofrohen në nivel vendor, duke pasur parasysh që dhe institucionet e veçërisë vendore janë menaxhues të konsiderueshëm të fondeve publike, si përmes transfertave të pakushtëzuara që vinë nga buxheti i shtetit, si përmes transfertave të kushtëzuara, ashtu edhe në përmet të ardhurave që ato vetë realizojnë përmes mbledhjes së taksave vendore. Për këtë arsye, dhe sot, e më lartë se sot, kishim një takim me të gjithë përfaqësuesit e bashkive për të rritur jo vetëm ndërgjegjësimin mbi nevojën e këtij instrumenti për të qenë sa më efektiv praktik, por mbi të gjitha dhe për të përqafuar një qasje të re të parandalimit të korrupsionit me një qasje sistemike në mendje. Gjithashtu, është në fokus të strategjisë gjithashtu dhe forcimi i të gjitha strukturave ligjzbatuese, detyrimi i cili buron jo vetëm nga procesi i negociatave, por dhe nga nevoja për të rritur kapacitetet e institucioneve të cilat hetojnë korrupsionin dhe ato që gjykojnë korrupsionin. Një fokus i veçantë në këtë strategji i dedikohet edukimit për korrupsionin. Ne kemi nisur në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit dhe Sporteve dhe me Agjencinë e Sigurimit Cilësisë në Arsimin Parauniversitar, një nisëm për rishikimin tërësor të gjithë kurrikulës së sistemit parauniversitar në Shqipëri, pikërisht me qëllimin e vetëm për të injektuar elemente të rinj në edukimin e brezave të rinj, duke pasur parasysh se shkolla është ai midis, ai ambient ku formësohet gjithashtu karakteri, dhe për këtë arsye kemi parë nevojshme fokusin e përqendruar dhe në arsimin parauniversitar. Sikurse ju e dini, çdo dokument strategjik kostohet, çdo mas kostohet dhe hartimi i një dokumenti ligjor kostohet mbi bazën e orëve të punës që i kushton çdo zyrtar publik hartimit një dokumenti të kësaj natyre. Dhe natyrisht kjo strategji është kostuar në përputhje me të gjithë kuadrin metodologjik të hartimit të strategjive, dhe planifikimi i këtyre masave është bërë në përputhje me planin buxhetor afatmesëm për periudhën 2024-2026, sikurse është marrë në konsiderat de fakti që në fushën e antikorrupsionit Shqipëria do të jetë shumë shpejt përfituese një projekti prej 3.85 milionë euro të financuar nga Bashkimi Evropian përmes fondeve IPA. Në lidhje me pyetjen tjetër që ushtruar përse e përket bashkëpunimit me Komisionin e Posaçëm Parlamentar, naturisht që me kërkesën që na ka ardhur zyrtarisht nga kryetari i Komisionit, përmes komunikimit zyrtar, institucionalisht kemi shprehur të gjithë, jo vetëm dëshirën, por dhe vullnetin e mirë për të kontribuar në qëllimet e këtij komisioni, pikërisht për të bërë bashkë të gjithë aktorët të cilët kanë kompetenca në fushën e mirëqeverisjes, sundimit ligjit dhe antikorrupsionit. Natyrisht, në pozicionin e ministrit të shtetit për administratën publike dhe antikorrupsionin, kontributi jon është i dyfisht, duke qenë se kontributi jon do të fokusohet kryesisht në drejtim të çështjeve që kanë të bëjnë me mirëqeverisjen, por dhe natyrisht çështjeve që kanë të bëjnë me antikorrupsionin. Natyrisht mirëpresim çdo lloj forme bashkëpunimi në drejtim të adresimit të gjitha çështjeve dhe të gjitha shtyllave që komisioni ka vënë për prioritetet e vetes. Për sa i përket pyetjes tjetër të lidhur me figurën e punonjësve të administratës publike. Departamenti i administratës publike është një nga institucionet e ngarkuar me ligjin për dekriminalizimin, pikërisht për të bërë verifikimin paraprak të një sërë subjekteve, përveç atyre që janë në kompetencë të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, pikërisht për të verifikuar paraprakisht potencialisht rastin nëse personat kanë qenë dënuar ose nëse ndodhen në kushtet e ndarëlimit. Dua t'ju informoj që nga i gjithë procesi që ka ndjekur Departamenti i Administratës Publike ndër vite, që nga viti 2017 deri në vitin 2023, nga 41.300 formularë të plotësuar, vetëm në 0.7% të tyre mund të ngjendur raste ndalime. Do të thotë që i gjithë le të themi gjithë perceptimi që mund krijohet në lidhje me rastet personave dënuar administratën publike është tërësisht i papazuar në fakte dhe në prova të cilat administrohen në përditshmëri nga Departamenti i Administratës Publike. Përsa i përket pyetjes tuaj në lidhje me
sa ka funksionuar dhe sa ka qenë produktiv sinjalizimi. Do doja të ta nisja në fakt me një parantezë. Ligji për sinjalizimin dhe mbrojtjen e sinjalizuesve është në kompetencë të inspektoratit të lartë të kontrollit dhe deklarimit pasurive dhe të konfliktit të interesit. Do të thotë që besoj edhe në procesin e raportimit të këtij institucioni, do të keni mundësi të shkëmbeni ndoshta me këtë institucion për sa i përket zbatimit në praktikë të këtij ligji. Unë do doja t'ju përditësoja shumë shkurt në lidhje me punën e bërë në fat nga Drejtoria e Përgjithshme Antikorrupsion, si strukturë e cila vepron në vijim të ankesave, denoncimeve dhe të çdo lloj kërkese që vjen nga qytetarët dhe bizneset në drejtim të rasteve të presupozuara abuzive. Dhe do doja t'ju informoja që pikërisht për një periudhë dy vjeçare janë marrë 1700 denoncime, mbi bazën e cilave më pas dhe pas hetimit administrativ ka rezultuar që Drejtoria e Përgjithshme e Antikorrupsionit, më parë në varësitë Ministrit të Drejtësisë, aktualisht në përgjithësi të Ministrit të Shtetit për Administratën Publike dhe Antikorrupsionit, ka dërguar 532 masa administrative të sugjeruara të gjithë institucioneve përgjegjëse për shkeljet e evidentuara. Kemi dërguar 263 rekomandime për ndryshime të natyrës ligjore ose rregullatore, si dhe kemi dërguar 49 kërkime penale në prokurori. Naturisht, fokus i Drejtorisë Antikorrupsionit në radhë të parë është pikërisht që mbi bazën e ankesave të ardhura të mundohet që të evidentoj rastet nëse ka problematika të cilat janë persistente, të cilat janë sistemike dhe që mund të nështrohet një hetimi më të thelluar. Dhe hetimi i thelluar synon pikërisht që të evidentoj ku janë ato flamujt e kuq dhe ku ndodhen ato problematika të cilat do duhet të adresohen në mënyrë sistemike, dhe jo vetëm ndaj një individi konkret, jo vetëm ndaj një situatë konkrete, por që synojnë të parandalojnë në të ardhmen incidencën e korrupsionit. Për sa i përket punësimeve të reja, në lidhje me punësimet e reja, sikurse ju e dini, Departamenti i Administratës Publike kryen të gjithë procesin e rekrutimit mbi bazën e një plani vjetor. Në mbi bazën e një plani vjetor, ku parashikohet që janë aktualisht 1183 pozicione të lira pune, nga këto janë shpallur 708 pozicione deri tani, do të thotë që në mes të vitit është arritur plani në masën mbi 60% dhe procesi vijon ende për 475 procedura. Për sa i përket pyetjes tuaj në lidhje me thirrjen e fundit për praktikat në administratën publike, kjo nuk është absolutisht asnjë iniciativë për të fryrë administratën, është vetëm një mundësi që i jepet të rinjve, të rejave që kanë mbaruar studimet e tyre, për të kryer një praktik pune 3 mujore pranë institucioneve të administratës publike. Kjo praktik ndiqet tashmë prej më shumë se 9 vitesh, kjo është thirrja e 9 që hapim. Dhe në fakt kemi gjerur bashkëpunimin e të gjitha institucioneve të administratës qendrore për të mirëpritur në gjirin e tyre të gjithë këta praktikant të cilët atashohen për institucioneve për 3 muaj pa pagesë, pra ata nuk paguan për të periudhë kohë, i nështrohen një procesi seleksionimi si pas profilit të tyre akademik nga institucionet përgjegjëse, dhe më pas ushtrojnë këtë loj praktike pune për një periudhë 3 mujore. Këto ishin përgjigjet e pyetjeve. Faleminderit. Ju faleminderit, zonja ministre.